Me gjithë profesor Toninin, kur e kemi nisë këtë projekt e koncept, ka qenë si një ëndër që bashkonte disa koncepte të mënyrës se si qyteti zhvillohet, se si japim prioritet linjës së rinisë dhe vitalitetit qytetit. Universiteti jo vetëm që mbart gjithë atë trashëgimi të tij, të kulturës, të artit, të ndërtimit, por mbart dhe shpirtin rinor, të cilën ne si bashki mendojmë që nuk mund të kemi dot një Shkodër të zhvilluar, nuk mund të kemi dot një qytet që ne aspirojmë pa një rini të fuqishme, entuziaste, që e gjen veten në një qytet si ky yni, i cili për definicion do thoja është një qytet gjithmonë në zhvillim, rinor, siç është edhe i kulturës. Në vetvete nuk është thjesht një e drejtë që jepet për të marrë studentët disa shërbime. Nuk është vetëm një mbështetje që jepet disa bizneseve për të kombinuar dhe për të bashkëpunuar me studentët dhe për të dhënë një frymë tjetër. Po kjo kërkon një background shumë të fortë të bashkisë. Dhe arsyeja pse ne jemi sot gati për ta bërë këtë, është sepse bashkia duhet të ofrojë shërbime të cilat të jenë të kuptueshme në një kartë dhe të kenë vlerë për kartën. Bashkia Shkodër beson tek të rinjtë. Investon te ata dhe dëshiron që Shkodra të jetë qyteti ku studentët jo vetëm studiojnë, por jetojnë, zhvillohen dhe ndërtojnë të ardhmen e tyre. Personalisht mendoj që për Universitetin e Shkodrës Luigj Gurakuqi, por në veçanti për studentët e këtij universiteti është ditë historike. Unë në mënyrë të posaçme dëshiroj të falenderoj Bashkinë e Shkodrës, por personalisht kryetarin e bashkisë, zotin Benet Beci, sepse du të ndaj me studentët një fakt që në çdo takim që kemi patur, të paktën në këto 20 muaj që unë jam drejtimin e këtij institucioni, kryefjala e takimeve tona e kryetarit të bashkisë ka qenë studenti. Studenti në qendër, çfarë duhet të bëjë bashkia që të ofrojë sa më shumë shërbime, por pa kosto ose me kosto fare të ulët për studentët, për të rinjtë, sepse vizioni është i tillë pra që ne të jemi një komunitet, pra të jemi pjesë e një e të tërës dhe e bashkisë Shkodër, e këtij qyteti, e rajonit tonë që të gjithë e duam shumë. Kështu që me një fjali, ky është një premtim i mbajtur. Shpresoj fort që këto iniciativa dhe këto hapa ndoshta të vogla apo të mëdha që janë të bë për studentat, sjellin sa më shumë studenta në Shkodër edhe një klimë sa më të mirë për tonë ne që me vazhdu edhe me jetu në vendin tonë. Zani jo nihet edhe karta është vetëm një proces ose është një hap i vogël që ka na kujton këtë gjë ku çdo ditë më shumë do jena edhe më mirë. Kështu që shumë faleminderit. Jam me fat që jam në brezin e parë që e merr në dorë këtë kartë, por do thosha për maturanta dhe për ato studenta që do vinë mas meje, që jeni ma me fat sepse do e gjeni edhe ma të pasën se sa është sot. Me këtë kartë studentore unë besoj fort që rinia e ka një shtysë tashmë. Rinisë ju ka dhënë një vëmendje, ajo vëmendje që realisht e meriton rinia shkodrane. Dhe ju baj thirrje tanëve ta merrni kartën, ta mbështetni fort rinin dhe të jeni sa më aktiva.